Ku je vënë rajin e mirë? Zotit vloft, Allah i qofë të athirë. Po që shqohet në unan, dëm pleshme më rehojni vëgël, më rehojni vëgël. Jo, më rehojni këse, në baje këm quë? Po shkëpa në baje më rehti jo këpil. Po e këpil moshkëll, ku e të ndi qash baje? Më rehasht në unan juve e jemja. Që? Më rehasht të ashtë një këmë bëni nervës? Gjuj që anë e pjak, gjuj! Ta ho pushke, ta ho, gjuj! Që, krimenu që doja kërnë që këmishi i gjakët, kërnë nuk ndhejet! Gjuj! Që anë e pjak! Mës malui hëgjen, hëgjen mës malui! A jeti që jam shtyshe keshive edhe vlasni lakut mergjat! U qeshe tretë sa bojët si që anë e pjak edhe jam shtyshe gurin dhe të shkallët jam qeshe! Së vje marre! Iksë së fulli me ty, hup! A, që më dati? Që akshe nërvëzu më në plakën ten? Që ispim shumë e kryu për zidi i kret i shkoll? Une ju myti kret! Une veju kolli një shpi bodoll një kolli kret! Moni kam të trebet, moni! Hajdi njoha njo! Hajdi më ferë me dojnë, hajdi! Një stret, hap krohën, një stret, hap krohën! Qa ki mërë që e njërë që kështu mërë qobo? Qobo doj që kam dërë? Os di valoja king, jëmë kom pronë për iftar të sabiti. E aja gruja vetë mi ka stërpi kunrat me dë ujë. E, pëm vjen e farë furtë, se e këm kopësët në stretin gotë e këm plasë. Mës të mshegje që të vend kesh gotë i kesh ka e furi. Sdi dishysh pëm vjen e farë furtë, se... E të shkërë shakin që atjet, kaldeta në këshë mëne, e të shkëm në thirë në juve. Mo, heq, ore ki, doja kam e nërru numrin, edhe... Doja është si dërkëmtari i Bruxellit. Qatë një ndërtes Albin Kurti me delegacionin negociojnë, pak manena Doja me hilt. Rababau! Edhe vesh kam e thonë aty në pëtërve, Doja e ko pak një sistem, pak ma në ryshe ha buk, pak ma vun. Shkëni ju hani buk, se une ja vru i haletën. Ruje se pasha zëtën, zëtë ploku jem, që shu bo nërvëz. Kam e të mytë, krejt kam e të mytë. Huj, doja i tërhek, krejt fjallët i tërhek. Doja tërhiqët. Se më kam bon gji, e doja nuk u kom vetë vehtja. Edhe thuj, ma trim e ma burrimir është taj që fol, se aj që merë hak. Edhe këtë që shëllë hëllë, na jena një familje. Denisa me shkru gazetat e portalet, ja, miku e vrojti dhëndrën, e masakrej dhëndrën, nuk bën?
mërzija e për disponona. Unë falë kënë që zbënë në bajram. Për haj bajram e kënë. Bënë mërë në bajram? Kur bënëm? Më herët mërë? Ja musë për më kujtohet. Për haj bajram e kënë. Haj e paq? Tip që kaq? A hongë në krejt të pësin holë për. Se hëngë shë dhe tavolinën. A pa kojti, po? A mu shë cullën e borkut me diabet, po? O, hajtore vetë nau, kajtë nau ma. Pshëpi të psirat! Mere me karika, me tavolina, dhe hajtë ma shpet në stret! Lokoli nuk pret! Edhe 2-3 dit është ina gurugurimi i lokolit! Ajë, tëmë! Qa është kjo projekt? E këna më shenë lëkollin për shkasëm këngë që këna pënu me Hilta. S'na shkej ke mirë, e peshelëm shisha barë ceti 24-7. A vetë ju jeni të e bore në vimina? Po mëre gati e këna kryere në vimin? Po mëre vetë këna pënu me Nistretin? Shë? Po mëre, veshë edhe rrima o metë. Gati më kam vitë promë rrima Nistretin. Thej ke jetë di me punu e zdi e i ka prek 2 plusa me 1 plus. Rrapapau, në 3 orë më ka qitë, për banderi më ka pështetë. Veshë edhe një mjeshtë të rrimës edhe për krye kakoli. Edhe tarosën e kemë dzidzë. Më kemi jo tarosë. 3 orë më rrështë që ty. Veshë e thuri, i qështë tavolinat rrapapau, 2 pisha, 2 lula, i vaditi, edhe me në boj 3 orën. Se kërkësh nuk e lënë. Kam sërët si krej dyjeja. Ka pak anë ashkallohen, ka pak jetin asfaltit, edhe na një e merë kjerë me veti. Si mos të ruesh që shkje kje. Si të qele King Lekolin. Unë startën e i marë 5 punturë. Mërër 5 punturë. E pse asë shumë? Se unë e shumë vetën ma largë, ma big. Këtë pika të Kosovë, ceti 1, ceti 2, ceti 3, që shtë këtë me rallë. E kur bëhet hapja? A ki fjole për hapje solemne, se qashtë i thuhet? Pa, qashtë? Po, për më mërë menja që në kërrik në gësht. E pse atëherë? Se që atëherë mushet shaca, e mushet gërnaqe, e mushet pjak. E bëhet lukë, qenit zotës e nje. E shkën shumë. Por dhe piskom shkën. Plus e marrë një tupan, që të përpora, se paja re shqiptarit tuponin. Shohet me këty edhe nuk e vrejnë të qysh. A ke po, për shdo fest tuponi. Si të është tuponi të shpërthyje, a të meni herë ko t'i shka. Ta ne atë kërset bakshishi. Po bakshishi i takën pëntërit e jetu. Ja kënë të këta tjërt në ashtë ashtët. Ate unë e këm në sistem tjetër. Shpar sistem e kidoj? Krejt porja që ka të mledhet, krejt porja i të kënë lokalit. Po të unë e ka rrugën e dhe. Kësaj pagunti për dërë? Po këtë pyetje mund është me adresu e cetit, menagjeri cetit. Dhe më thonë, shisha barë cetit. Po prafërsisht? Po, menoj që me këm për të unë i mirë, nëse i nxenë dhe të orë punë, shkën të të leqëja, po? Të dhe të rënditit dhe në mujt. Në mujt mërë të fardite? Edhe plus mërë zanot? Ah, mërë janë ato? Mërë anë që shtë këm punu për para? Pa para këm mërë zanot. Herë ma heqke hamburgerin, herë dhe herës ma heqke heq. Ma bejke së s'ka posë shumë punë, së s'pë mëj ta hjek. Qa shtë të në ditë, po dhe isha pa hunger për kërë. Këm hikë si kurin e në qarpën! Pa jetë e ministria! Pa qka s'pa hinë mërëna, ministre? Hinë mërëna dhe që ishtë këmësue! Thuj, shisha barëceti është qenë pe janorit! Për Covid-i thuj në ka dëmtu e shumë! Edhe me na i donë thuj porët, për i më këmbjë. Thirëm tani kalëzëm, haj! A keni qenë halodoj?
Gogja gotik jem akim, shumë gotik jem. E kënë ke morë këngëtor kështu për hopje së lemne? Në shisha barë ceti, 24 shtot. Për pas medes, s'te ka shti komën kërkësh. Po mirë pja bëjqe, mirë, po merë edhe nëjë reper, diçka se e dojnë edhe nëjë reper. Ja, King, ja, se unë e këtë mësafir t'i thras biznesmena t'i ashtit, këtë milionera jenë. Unë e s'me arqes atyna, aty ferën për para, a pe di qysh? E qysh të King Lia. Po lo e djemë, kështë qysh e këni misjo, biznesi nuk funksionën. E qilt me hilta, e mshilt mas të mujve. Ta shisha barë, edhe nëjë ditë këni me qilt që bapëture. Biznesi nuk është hajgore, do në angazhim. Edhe ti ke shi tomël. Boba jëtë pe Slovenia ta ka prua të pënin atë biciklën që ju thejken me dyst. Për tash Mercedesin 6 metra. Halla, qero pa të guqi. Në për të mirën e juve e këndë. Se për më thratë një streti, pritë, më s'fëllë. Fëllë, shisha barë ceti në stekote shtopë. Pa shfar aplikacione brea me qume e-mail, zdi ma shte thuj që ti pare. Pa e shku me Abdullah Hoti aty. Pa lype Abdullah Hoti në derit e gjojsh. Edhe thuj, 50-50 thuj që shjam ke bo supermarketer. Pa lype qelësh me syza. Së është ma uro avdolloja? Kur mëre? Ka karo mërë avdolloja ti? Mëte mëre, ajo shkua e zvjemoj. Mëre thashe kishë blje naj gëllë pesqe dhe naj kishë fitu naj pare? Ue ka sigurua e doja e ka blje ben vend, zid. Ku kua ne kem lëkollin pa leje, pa kërgjë. Aaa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 
Kam patlovi e shkua? Janë pusa culkicit, geng! Maldive, mare, Maldive, mare, mare! Ue, ue, ue! Ja, mare, mor! Mene pëmë, në këmë boni pëmë, në mor, të! Mene herën Maldive të veni! A kemi pëshe lokalin asime të punua? Jo, mare! Lokali punën! Lokali punën! Ashtë në streti me grupën e vetë! Full time 24/7! Kur s'nallet? Ue, luja, doj, he! Ja, mare, isha kon të hikë! Aj, me deca isha kon të hikë! Pa femën të njëtën single, me atë lëkollin me hilta, të ju feshluë për para femënave, fish, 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 fish për atë lëkollin. Ja, mërë me këtë lëkollin tjetër që kom qëllë, me këtë biznisin tjetër, vetë femënat për mlusin. So femënat zretë ki gava, vava, rush femëna, rush femëna, rush, rush, rush. A, ku je doj, majnë e daja, majnë e dajna, rahat s'pë mlojnë, heç, rahat. Prizis pak se pëm zretë dikush. Alla doja pe Maldives! O, ç'kemi pjeshka! Ç'kemi pjeshka nga Tirana! Mirje lale! Si kalon? Jo, makinën nuk ta kam bler akoma! Por, une kam e ta bler një Forestrad! Sepse, ti nuk meriton makinë të vogël! Ti je një femër super lale je! Ok, pjeshka. Të përshëndes. Të puth doja puth puth. Puthe edhe mamin nga mua. Edhe qenushin e vogën. Se i kam disa pun në komisariat. Që tjetra thiri. Hajde për hajko. Ale! Qfar hiltash, bre, nuk shesu me hiltana! Më stërë, mo, gabim je! Kur mo më stërë? Se më kini lëllë, jetën më kini lëllë me hilta të momit! Që! Alla pjeshka! Si e or lale! Doja, mërë jam, doja! Pe qabishit?
Ajte, jam qikar, jam e pun, jam marrë me pun. Takohemi, takohemi mbrëmje dikur. Haj, haj, shka të një sveti. Të cetin, fëshkasur, shka të jetë pasera. Haj, e mush telefonin, haj. Haj. A mërë doja jam në pun se nuk modë biznesi me femna? O doj, nuk bëhen pun qëtë, nuk në reqen pun qëtë me në mas femna. Këtë më pun. Jo, King, se kjo është koha e dojes. Zdo njëri e koha një koha. E për më doke që kjo është koha e dojes, i ka orë dojes. Duhet me shfrytëzua, King, biznesi për jetë, punës për nëllët, duhet mi mësho rababal, se koha nuk vjenë. Pra vera tri hekadera, pra sera që është thuet një fjollë që është. Ane, ane, kede ma mirë. E King, hola, kune ere hola në deti? A vesh gruën të ome që mërë pisi kesh? Qysh mërë së kuna që e të thona, kërëna kuna në deti, jo asë televizor s'kini post. Pa, ane, ane. E kur bë këtë e është? Kur qëtë hola rëzhekulla. Që hini me kule. Ka ka që shkej kënët. Nuk ka pos ani e që në zem. Ma thi, hol, thi qur, 2 hours and 2 minutes ka nejt në ruj. Qa bëjke, qa mareke, ma qur në ka. Ma thi qur s'ka. Ol pjeshka, si të ka lali. Ku gjindet zogu tani? Te lakali? Vërtet? Ma kalo në streti në linje, ma kalo. Po ku je e në stret huti? Po qysh kur se mësove shqipnishtën? Pse s'po marë mësim prej dojas ljale? Po do të me mësua e në stret. Sërfin të ish. Ti je hut. Ti je hut si bo bajkingut. Hej, ja jep pjeshkës 4 copa ka 50, se ka me paku semestre. Hej, asit t'ku që gjebja. Hej, t'më së bëhut. Hej. Ma mërë më zgjuj pare kështë mërë, që i të bëhë kështë mërë? Jo, King, se me dhëm pare ish mirë, për dëjke zëti. So ma shumë me dhëm, qash ma shumë po marëshe. Mërë du t'me dhëm njerë dhe me nevoj, njerë si ka nevoj për të, jo themel. Për dikush anë, e dikush këne, e doja e ka zgjellë këto të dytën. E që t'këm quënë të hoti balën Gjermani me pënue, që e kështë vilë qënë të me pare me dokumentame, e kështë lëmë mirën edhe panejë të kjerët e kështë lëmë. Po në ashtë asë din, mërej? Në ashtë asë din, fuj dokumentat, du t'mi lajmru si t'hum bura, edhe i mërë treja. Sa e s'pë t'i ka saj? Qonë të me akcionirit, me pare me dokumentat që shë ke morë, nuk është e jotja për atina. Ja, me King, unë e së mërzit me për atë puqë, farë. Dokumentat ja këthej, le qëkëm të një stretë, le t'i menë në lokal. A pare nuk këthejhet. Aj që këthejnë pare, aj nuk është mirë në krye. U këthejhet pare, me? Ja ljopie? Moraj ka morë punë, mërë me t'ni muhe me t'a kaloni rrëgë. Ja me së përdishin me përruhe. Të rohë, sistemi për punë s'këshin. U qëshin para tëtve s'këshin si dhëm pira punë. Para kaftjolle përneshin 2-3 orë përneshin t'ane hangshin bëkë. Une pa hongër bëkë, une asë që janë nisi punë e s'bile. Së përdishin me përruhe. Të rohë, sistemi për punë ata s'këshin. Heq. Okej, pjeshka. Pushon një qika ty dhe pastaj do ikim për në plazhë. Betëm pak po flas me stari lale. Po je stari lale? Vala hojni vëgër me bo me bëzon. Po pa ti shkatëra mua e eshna të këllon. Mo e me. Mo me mua e. Mo se e paguina e kën, e paguina e kësi njëri që re njerës me pore. Vjen ta fen kryës sumës bejzbolit. Qëre, a bishe? Full pore, a bishe? Po ku i e në përveç atë të anë i të këshyru këshkojna? Ja mëre, largë mëre ti, ti shonë s'ki në orë ti, ti si e këllë mazdejnë në rejekë të kratësis kërë. Taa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 a
Ej, veç pak se pëmfret një disa pjeshka lale, disa zogjërimat të zogut lale. Ti kësë pjeshkash munesh mi pa vetëm në kablovik. Që mërë shkën detin e kune knashe mërë, nuk është jeta është me rajtu në gjënë me qërë kullësh. Ja, në s'kam pare së kërti. Kanë bë pare gjinë jokin, kanë bë pare. Si kërënë që shtë. Beshë në s'kam firma, së në si besej pëntërve. Në stre, a ke pas në herë ti pjeshk? Qysh dejmë 2 kila? A, ja, tira pjeshka jem të folënë. Ja, kësi zogu lane. Që da një sre ta bjena i njën dhe kanë në e note. A mo ta një 2 mujë ditë zlorëg mo. E me la vesh në dash. E me porë dhe asi e dhe kësi s'ko. Parun të këshme s'më mërë të bëjshme. A qysh është një që shtë? Kësh? Inspekcioni? Qa për lipin atë në këllë temple? Qa është e orka fiskole? S'kem, thuj, nave shisha kem, edhe makijata! Kim qa është me orka fiskole? Orka fiskole është për mesoj bëhet pagesa dhe regjistrimi bizneset edhe këtë porët shkojnë për mes tatimeve. A, ma kemi mua fërt, se s'falëshe slovenisht ma mirë! Ik me anë e hukë! Ua në sret! Pedi që kam! Pedi mëre që kam! Qërë probon neve që të është një burektore që i jepjo kaj burek! Haj! Spehon foren? Po që me s'pi kuptoj plo që mi bon atina! Mës është fiskole kjo bloku, kjo fletore e bërqeve! S'kem dhujna bërqe, s'kem! Në kërë za drukë dhuj kjo! Vesh pak një stret se më kujtu një fore me halën, zadrug. E më në në king, rërri një stret fili edhe kesh, se fore e fortës. E më në në king halë, kër shkaj me morë veresijin, zadrug. Edhe i tha, aj, shqit si tha, pa lo, tha, borqin e ma hershëm, tha, nuk mula me dhoma për ty, se ju i një hi, tha, 300 marë ka përqin i hi. Edhe tha, pa mërën e loj, pa amat e loj, ja shqitja e fletërën. Ti hin hova qit! Qakioj të rënd, qakioj lujt! Kanë këthy prej Maldives! Kanë menu që jam ambasador! Mi kanë morë me pare, me dokumenta, me krejtë dhe më kanë këthy e papalet! Ane më së mërzit pashimi më në stretit këkallë! Për jo se jëm rëmë depresion, nuk pëm shkru në më pjesh ka lale. Ma ka që një SMS, fa, ik pirdo lale, ik ka ke vajtur, vavsh në tjallë, vavsh në plera të furgoni pas furgonit. Veshpak se mund të ratë shukria, prejtja qeli, prejt. Ku je shukri më të rem? Që doj, që pëbën, që shje? Që i që pëbën, që ke bo me bukurin, vjet për shkojnë. E vëllohi o doj për të me shqit shpijen, për se në shpi nuk banej, për një banes me blenë Prishtin, për të në qandër. E që hamo me tem, thuj, ku gjoj që shtë thuj thërme dhe mu, edhe në vjet. E vëllohi o doj që shtë për të se që i tham se që të metojom edhe me avdin se që të bashk jena. Kosh hamo me është avdia, që pëm pështjel burat e bukuria. Avdia mërë vlovi jam, avdia mërë vlovi jam, qik t'hollës e ko bukurin? Qik t'hollës për gjinja sa të erotin. Thuj bukuris hajde pa kushte, je kështë. Vëllohi për që i tham se pasha zutin, i thamën e që minë herë odoj për vëllohi, i odoj për i ke bodhe vjetë vëllohi. Pasha zutin, hajde. Ku? Pleceja kushtet. Hajde su ka vdëti muhe qa me bone qa be qa marej. Pej valoj pleceja kushtet, bedoj pa bleni banis, bleni... Hajde pa me dushu shu, hej! Se për piska së të... Valoj, doj me se hëp këtë shonë, pasha zëtin për... Aaaa! Që dhe bukuria bili...
anjë. Gjaman e mirit ja shes shpin. Unë është më rëti me shi shpin e prindereve tu. Ka me shkuet ashta. Ja sa ka këtë midoma? E vala, unë s'kam qa, qka ju bëjën aty në më. Unë s'me i moj 5 familje. Unë e kam familje teme. Ta le shkën ka dënë. Pse s'ka maru shpia ma shumë. A unë ka shmi a maru shti në shpia ma? Hajt buk për nës, hajt. Hajt, hajt. Se për pak harrova, kam kthyen pe Maldives, në aeroplan më kujtu një gjore që i ka ndoll hallës, e thasht kërdzajt. A je gati? Po, haj. E, kër i shkej më e tra hallës në Sloveni, a për këtër? Po. E, kër i shkej i ybi në aeroplan, edhe pishkan, për gjen aeroplani ka shpia juve, kër a ndoll hallën kule. Na e ke limonit të jam po me dora e të me të jam po Shehide e ti ka në në zidi traimit me krye. Mo ka një drevet, mo, hajde ka një, hajde, sir, ta o pushken legem, ta o pushken, hap kron, hol, gjuhet tull, hol. O doj, që të sër. Që të sërë dhe beshë, hajte përshkem një kardani. Kubre, unë e mërë të hërë që mënë fryja. Se e zbëndoj, vesh një mënë, vesh hajët bënë. Jo, nuk du zunë, ma me lunë, më së shdoj një lunë, ma, ik, familje pëtollë, kere i hopë për zhove, kere legend, hup, Ju i ni, një shpi bëdollini, shere ju, unë e jëmë që të ku jam. Më kini bo bëdoll, aj boba jëtë, aj terroristi, më sërë ke boksa kres, si me kona e manë. Si me zilo në vlit kushe! Shërim, ju e këni privatizu kej fabrikat, nari një e në metullë në kërka veqë! Misre, gjujtu, kujdes nga hala, i ka me legen, ik, telefono bukurin, fuj, doja qëndrën, doja shti fort, e ka gurin e gjyksit e ka që të! Qëtësë vëdoj, qëtësë vre pije pa kuj vredoj qëtësë? Qëtësë vredoj se zë bëkshte? Zdikin pësha zona, për një zona gjithë ka! Kushtë e ka? Ta ka po ti kushtë kesh prej nate! Se e po ndojen të të lëlizuane për në përtetne me pare gjithë ka! Më ti kushtë me kash, ma puni me keq! Alo, i tjetë më furtë që për jetën! Si të nisi shpin që tash, t'ja nisi me nisi shpin, rababale e kry, kret! Dhe ja nisi me përparu e ja nisi dojes me ortë mirat, suksesi full, në karrierën këllum atje! Bravo, doj, që shtë këm qërë me ponë t'ju optimist, të menu vesh mirë. Po dhe, e nga se bengre lofin. Se pa mëron menë që shtë najtë fure me hollën, unë s'po më që të cuna se shumë jëmë depresjeni. Që ngë, e mëron menë kër e rrisë e shpinë në marue. Kër tha, holla tha, jësë po morëm tha, na mi e shtërë të fasadës hesh, tha në di me qitë mëra fasadë, a dhe tha që shë që se në mozë në flisë, rrababa. A shë, oj, hollë, në rrisë e kje, në ka flikje, kje, dënë, pundë kje. A kush bre, ma fi qur, ma i nga gjinjës nga. A, qërëm që tash, a ma mistrin. Po e allo mistrin, edhe po hyp hola skele. Po atjen skele, penalti janë i qëre, penalti të pusht. Po hyp në skele atjen alë. E që zotin e fërfolaz, në prym të male. Edhe bjen hola pe skele. Po ti soj ju qilin kullet, si parashut. Aaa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 
Falj mistre! Cilat pare, bre? Qfar pazore? Une se asku qitëm pazore me shit! Prit ish pak, prit! Joaking, më se kini qitë linën pazore se për thët hajnë meri porët e pazore! Porët e lokalit jo, mërë për thët?
Se një shna kalë, bre? Shisha barët më rëqe ke qenë pa dhe jo vas, për këtë e ta? Ama, hajt hajni vëgël, hajt! Shkëmë!